Prokuroria e Ferizajt ka kërkuar dënimin e Zelnie Kashtanjevës, drejtoreshës së organizatës jo qeveritare edhe Ne Jemi Kosovë. Drejtoresha akuzohet nga prokuroria se ke shpërdori 4.000 euro donacionet e cilat ishin mbledhur për të shëruar fëmijën me inicialet PK. Në një fushat bamirësie si pas prokurorit, kjo organizat jo qeveritare kishte mbledhur rreth 20.000 euro donacione, prej të cilave vetëm 8.700 ju dorzuan babau të fëmijët të sëmur. Gjatë shërtime që sonë është vërtetuar këtë fakt tjetër, se Mohamed Kukës janë dorzuar vetëm 8.700 euro, dhe ate, mbranda 2 muajve, pas inicimit të rastit kundër këtë akuzues. E akuzuara Kashtanjeva moi pretendimet e prokuroris duke pretenduar pa fajsin, ndërsa për parat u arsyetua sa ato janë shpenzuar për transportin dhe shpenzimet e tjera të aktivistëve. Vendimin për fajsin apo pa fajsin e Kashtanjevës pritet të shpallet të premte në orën 9.